Kemi Birkinë në linjë drejt për drejtë e cila do të intervistoj Blerta Uçin, kuratore. Edhe do të jemi në Galerinë Kombëtare të Kosovës, atje sigurisht është ekspozita e piktorit Jeton Gusia, një prej piktorëve të gjeneratës së re që i ka pikturat vërtet shumë të veçanta, shumë karakteristike, edhe do të jetë për disa ditë ekspozita e tij e hapur atje. Po shkojmë te Birkina, edhe ajo do të na tregojë më tepër informacione. Birkina, mirëmëngjes. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi Delfina, mirëmëngjesi Agron, mirëmëngjesi për gjithë teleshikuesit që po na ndjekin në këto momente. Ashtu siç paraqitura dhe ju në studio, jemi para galerisë arteve. Kështu që sot do të flasim rreth ekspozitës e cila në fakt do të hapet sonte me fillim në orën 19:00, pra është idile të rëndom të jetës moderne, ekspozite autorit Jeton Gusia dhe të kuratores Blerta Hoxhia. Ne kemi kuratorën Blertën e cila do të na flasi paksa rreth kësaj ekspozite. Mirëmëngjesi Blert. Mirëmëngjesi, faleminderit që keni ardhur. Ekspozita, siç e thatë edhe juve, autorit Jeton Gusia është e përbër nga piktura. Janë 33 piktura që shfaqen, të pa ekspozuara më parë nga autori Jeton Gusia. Janë piktura përgjithsisht vaj në pëlhur, teknika, tematika për cilën juve edhe sa po e tha titullin, është idile të rëndomta të jetës moderne. Sepse edhe vetë tematika e përdorur nga artisti është janë peisazhet urbane, pjesa nga dita, refleksionet momenteve të përditshmërisë që gjithë ne na ndodhin dhe në një farë momenti këto imazhe marrin një kuptim pak më universal. Pra nuk përmbajnë më atë mikrokozmosin e botës artistit, që është pak më vogël, pak më detajuar, siç do të mund ta shihni edhe nga pikturat, çdo detaj ka atë dëlirsinë e fëmijës, në mënyrën se si edhe me dashurinë me cilën trajtohet. Të gjitha këto detaje, le të themi, përbëjnë ato imazhet, ndoshta edhe kolektive, edhe të pavedijes kolektive që vinë nga edhe imagjinata e fëmijës kur dalin. Dhe kjo ishte edhe ideja edhe konceptit kuratorial, ne vendosëm që ekspozitat t'i ofronim në errësirë, pra publiku në momentin që vjen dhe futet në ekspozit ka një moment errësire dhe kjo dhe temi ka dy çelësa leximi. Njëri është ai pavendies që sapo e përmenda, duke imagjinuar pavendien një farë errësire që është e kundërta e vendies, dhe aty nga aty dalin këto imazhe. Po thellë hyni artistët edhe ju. Dhe pjesa e dytë është ajo që të kujton edhe ndoshta edhe hyrjen në një minierë me këto tunelet e errta ku pikturat ndoshta mund t'i shohim si metafora ose si mund të ngjasojmë pak si ato gurët e çmuar që zbulohen aty këtu gjatë rrugëtimit që publiku e bën në ekspozit. Po, nga se sipas informacioneve që kemi, pra ajo çfarë do të paraqitet në ekspozitën e natës së sonte, po e them kështu, është do të thotë e përmendet ju dhe thellësitë tuneleve, brendave të cilat vallëzon dhe një ritëm primordial, ai pavedijes kolektive. Si thate ju. Gjithashtu ka dhe shumë gjëra të cilat sjellin edhe shumë mesazhe dhe shumë elemente, pra cilat janë të tjerat ato? Ato që sapo i thash, këto ato që përbëjnë jetën, të jetuarit në përgjithësi, që mund të jetë shumë e thjeshtë, do të thonë ato të vërteta që ne komplikojmë ndoshta shumë. Komplikojmë në të vërtetë, duhet ta zhveshim ashtu edhe piktori në mënyrën e vet, ashtu si edhe është shprehur në disa raste, nuk e ndreq pikturën. Ai vjen duke e prishur, duke gërryer, duke i ne. Ju si kuratore Blerta, në bashkëpunim me Jetonin, si ka vajtur e tërë punë e tërë procesi? Kjo ekspozit është në kuadër të kalendarit ekspozitave të Galerisë Kombëtare, pra ne kemi ditur që ndoshta një vit më herët, jo, ndoshta 9 muaj, diçka e tillë, dhe ka qenë një proces shumë i ngadalshëm dhe shumë i natyrshëm, le të themi. Kemi pasur kohën e dur për
për t'i bërë bisedat, për t'par pikturat, për t'vendosur. Ka qenë një proces shumë i natyrshëm edhe i rehatshëm, le të themi. Dhe në këtë dhe me qita këto që faru i that, vërtet në bën shumë kur është ardhe besoj dhe telishikuesit dhe ardhe dashësit që të vinë dhe ta vizitojnë këtë ekspozit, nga se kanë shumë shka për të mësuar, për të kuptuar. Po shpresoj edhe për të gëzuar, se edhe pikturat janë një farë gëzimi estetik, le të themi, edhe për sytë edhe për shpirtin, po shpresoj që do të vini. Sa i përket artin në përgjithësi dhe nga se tërkohës jeni të angazhuar dhe me punën e juaj, sa janë të mëstemi artarësit po të interesuar që të vinë dhe të vizitojnë ekspozitat në numër? Jeni të knashur? Kjo është një pytje që kërkon më shumë ko, më shumë zhvillim, më shumë publiku nuk është, le themi për artin bashkohor, nuk arrin të ketë atë interesin që neve do të donim që të kishte. Po pse, Blerta? Cili është mendimi juaj? Janë shumë arsyet, nuk mund të përgjigjem me një gjë, një pytje që është shumë komplekse. Me thënë, bën teza, bën ese, mbi këtë arsye, shumë e vështirë tani në 8:30 sa shmora. Jo, po flasë në përgjithsi, nga se dim tashmë që pak se mi të orientuar nga diçka më dinamike në një farë forme, ndërsa është diçka që vërtet nuk duhet lën asnjëherë anësh. Le të themi, interesimi duhet vi gjithmonë edhe nga strukturat e shtetit, që pastaj të ketë, më thënë, rimëkëmbje për artistët, të ketë akoma më shumë fonde, të ketë, për shumë, fakti që manifesta ishte dhe ndodhën këto 100 ditë të artit, ka qënë... Ma kështë të interesuar, ko që shumë? Ka qënë diçka që e ka këthyër interesin. Kështu që letë shpresojmë për eventet tjera edhe letë a vazhdojmë këtë gjallëri që ka pasur gjatë gjithë verës. Po Blerta, sa do tjetë apur kjo ekspozit? Ekspozita do tjetë apur dheri me 30 nëntarë. Do të vërtet mjaftë ko për të arde për të vizitu. Nga ora? Orare të galeris në Mosgaboj të vizituesve fillojnë nga ora 10 dheri në 4 ose 5. Blerta, të falenderoj shumë për këto informacione dhe natyrisht ftojmë edhe të gjithë që të vinë ta shohin këtë ekspozit, të jetonit dhe të juajën. Faleminderit. Gjithë mirë. Delfina dhe Agron, këtu dhe po e përmbyllim këtë intervistë. Besoj që morët informacionet e nevojshme sa i përket kësaj ekspozite dhe ua kaloj tashmë linjën juve në studio. Faleminderit shumë Brikina për këto informacione dhe për këtë paraqitje të ndarë. Sigurisht ajo që është e mirë është që në këtë verë dhe në këtë muaj të fundit ka pasur shumë aktivitete kulturore në Prishtinë dhe në gjitha qendrat e tjera të vendit dhe po besoj që gradualisht po krijohet edhe ajo shprehja, si më thonë, për me shku me vizitu edhe ekspozita dhe shfaqje teatrore dhe filmat dhe krejt ato aktivitete që i kemi pas gjithandej edhe që po i kemi gjithandej vendit. Brikin, faleminderit shumë për informacionet e ne.